Ditën e djeshme, Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar projekt buxhet në vitit 2025 duke kthyer tashmë në buxhet dhe do të fillojë zbatimin duke nisur nga viti nga janari i vitit 2025. Kuvendi votoi me 75 vota pro dhe 24 kundër këtë dokument mjaft të rëndësishëm për funksionimin e ekonomisë së vendit. Ne për diskutuar më gjërësisht tani kemi në një linjë drejt për drejt në Skype zotin Elvin Meka, ekspert i tregjeve financiare, dekan i Fakultetit të Biznesit dhe Drejtësisë pranë të Buz. Profesor Meka, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Atëherë ta nisim bisedën me disa propozime ose amendamente që u bën kryesisht nga opozita. Buxheti ai prezantuar fillimisht nuk është se pati ndryshime të mëdha, pati disa rritje të fondeve për disa institucione, kryesisht për rritje stafi apo edhe për promovimin e vlerave të Shqipërisë të gjuhës shqipe. Në këndvështrimin tuaj kishte hapësira për disa ndryrje, sikurse mund të ishte për shembull një ndër propozimet e bëra nga opozita, vendosja e minimumit jetik në rreth 200 euro. Qeveria, siç e tham, nuk mund të shkojë përderi disa kufizimeve, natyrisht mund të bëjë vetëm rish për shpërndarje, më me themi, të shpenzimeve të planifikuara, edhe për fat faktin e aftësisë që ka qeveria shqiptare ose më me themi gjithë mekanizmi i qeverisës për të rritur potencialisht dhe në mënyrë thelbësore të ardhurat e mbledhura në buxhet. Ne kemi parasysh, pra duke pasur parasysh kufizimin e mosrritjes borxhi publik, do duhet që rritja e shpenzimeve të shkojë krah për krah me rritjen e të ardhurave. Në momentin që nuk ka aftësi ose mundësi për të rritur për të një kufizim të caktuar të ardhurash, vetë tiu dhe shpenzimet nuk mund të rriten pavarësisht po të shirës ose në mirë themi ambicieve për të pasur në mirë themi një rritje më të lartë të shpenzimeve. Sigurisht tashmë është një debat i gjerë për sa i përket aspekteve sociale të mbështetjes buxhetore, ku sigurisht një pjesë shumë e madhe e mbështetjes buxhetore shkon kryesisht për shtresat në që janë vulnerabël për sa i përket nga pikpamja sociale, pra flasim për pensionistët, mbështetjen të shëndetësisë ose të personave me aftësi të kufizuar, e kështu me radhë. Për sa i përket propozimit për një nivel caktuar të minimumit jetik, pra ndoshta në nivelin e 200 eurove, kam përshtypjen që kjo është një masë disi jashtë llogarive. Për faktin e thjeshtë se nëse do të vendosen një kufi minimal jetese, pra një minimum jetik, po të themi në nivelin e 200 eurove, do të thotë që automatikisht çdo lloj pensioni në Shqipëri duhet të ishte mbi këtë nivel dhe do të kishte një ridimensionim të plotë të çdo lloj ndihme ekonomike ose mbështetje të drejtpërdrejtë ekonomike që do të merrni gjithkusht nga buxheti i shtetit. Për të kuptuar se sa mund të jetë ky efekt ose masa e një rritje të mundshme të tillë, mjafton për mendim faktin që vetëm për bonusin e fund vitit për pensionistët, pra duke llogaritur që mesatarja për çdo pensionist shkon diku në kufite 170-180 eurove, pak a shumë sa që është dhe niveli mesatari i pensioneve në Shqipëri, do të thotë që duhet kemi një shtesë mujore 100 milion euro në buxhet çdo muaj. Dhe 1.2 miliard në vit. Që jemi pra në nivelin 200 euro, pra do të jetë efekti, nëse do të shkojmë, do marrim komplet totalin e mbështetjes buxhetore ekstra që do duhet në rastin e përcaktimit të nivelit minimal jetese 200 euro, do të thotë minimumi çdo lloj pensioni duhet të jetë mbi këtë nivel dhe kuptoni vetë që efekti do jetë të paktën 150 milionë euro në muaj ose rreth mbi 1.7-1.8 deri në 2 miliardë euro në vit. Shtesë që duhet shtohet në vit. Pra, llogarisim një buxhet të paktën sikur mos shkojmë ke 1.8, po të mbetemi ke 1 miliardçi, pra do duhet 1 miliard e neto të ardhura, të cilat në nivelin aktual të zhvillimit të ekonomisë dhe aftësisë dhe mundësisë që ka buxheti i shtetit ose qeveria shqiptare për të rritur thelbësisht të ardhurat, kjo do të kërkonte që të ardhurat të rriteshin, pra të ardhurat buxhetore të rriteshin në mënyrë dramatike, të paktën me mbi 500 milion ose 1 miliard euro në vit, të cilat do të bënin të mundur, pra të siguronin qeverisë një burim të përhershëm
të ardhurash, të cila do t'i jep asaj mundësi më pas të rishikonte pjesën e përcaktimit të një minimumi të ri jetik. Po. Kjo është e qartë, domethënë. Dhe profesor, në aspektin e të ardhurave, parashikohet që ato të rezultojnë nivelin e rreth 7.5 miliard eurove për gjatë vitit të ardhshëm. Në këndvështrimin tuaj, edhe për faktin se qeveria ka nisur një fushat kundër informalitetit në tregun e punës, por edhe informalitetin e biznesit, mendoni se baza ku qeveria, administrata timore të mbledh më tepër të ardhura ekziston? Pra për të mos rritur taksat, por për të shtuar numrin e atyre që paguajnë taksat. Sigurisht mundësit janë, jo kaq dramatike, të mëdha, pra nuk mund përpresim që të shkojmë me njëherë nga nivelli aktual i mbledhjes së të ardhurave në raport me PBB-n në nivellet krahasueshme me vendet edhe e tjera të rajonit, pra nuk mund të rriten me 30-40% të ardhurat me njëherë, çdo vit. Ato mund të rriten nga dalë, po në mënyrë të qëndrushme. Si është ka vënd për të luftuar informalitetin, Shqipëria dukshëm ka ende hapsira dhe rezerva për të përmirësuar në drejtim të zbodlimit të ekonomisë informale. Sigurisht, qeveria duhet që këtë loj aksioni anti-informalitet mos ta mbajnë në nivel aksionesh, po ta kthejnë në një detyrim të përhershëm ose në një luftë përhershme. Sigurisht, pjesa që ka të bëjë me luftën ndaj informalitetit më shumë në fazën aktuale, që ka të bëjë me minimizimin ose zbutjen e nën deklarimit pagave, mund të shërbejë si një piknisje e mirë, shpresdhënse. Gjithsesi, nuk duhet krijuar një pritshmëri shumë e lartë, ose që nga kjo akson do dalin të ardhura shumë të larta, pra nuk mund të shkojmë në llogaritje që bëhen, pak a shumë efekti mund të jetë diku tek 200 milion euro, 200 e pak milion euro shtesë, të cilat sigurisht është një lajm i mirë, ose më them shërben si një lajm i mirë për të ardhurat buxhetore, por të cilat sigurisht në mënyrë të pashmangshme do shkojnë për mbulimin e të tjera shpenzimeve ose ekzigjencave që për fat keq sektorët e aktuar të ekonomisë, kryesisht pjesa e edukimit, shëndetësia dhe më ekzigjente bujësia, kanë nevojë ende për shtesë, më vërtetë, mbështetjes buxhetore. Dhe profesor, mund të ishte me udhës për shembull përfshirja e një buxheti ose një fondi të dedikuar në buxhetin e vitit 2025 për industritë që u prekën ndjeshëm nga zhvlerësimi i euros, kurse mund të jenë fasonët, bimët aromatike, medicinale, por në një farë mënyrë edhe bujqësia. Natyrisht, ky është një diskutim më shumë teknik se sa strategjik për sa i përket mbështetjes nga buxheti i shtetit. Zakonisht situata të tilla nuk ka gjasa të ketë mbështetje të drejtë për drejtë buxhetore. Ajo që buxheti i shtetit ose më mirë themi qeveria mund të konsiderojë në këto raste, kryesisht për eksportuesit, mund të jetë një rishikim i politikës fiskale në drejtim të lehtësimit të përkohshëm të barrës thatimore të tyre, pra jo thjesht duke lehtësuar pagesa, rimbursim të VSH-ve, të cilat janë detyrime ligjore që qeveria i merë për sipër dhe duhet i bëj, më shumë nga ana profesionale për një rishikim të përkohshëm, paktën në një periud 2-3 vjeçare, të ngarkesës thatimore ose të barrës thatimore për këto biznese, që do t'u ofronte pak më shumë frymarrje këtyre bizneseve në drejtim të efektit të zhvlerësues që përjetojnë në treg si pasojë rënjes së euros në raport me lekun shqiptar. Kjo mund të ishte, por që të presësh, ose më mirë themi nga ana profesionale, të presësh që buxheti i shtetit të jetë në gatishmëri për të suportuar fitimin e humbur nga mos menaxhimi i rrezikut kursit këmbimit, duket disi e çuditshme, pasi mund të jemi në një situatë tjetër
do ishte një end gatshëm biznesi të paguajë më shumë po u vlerësua nëse po. Kemi efektin të kundërt. Po. Pra, nëse kemi zhvlerësim plekut dhe rritet të ardhurave të eksportuesit sipas asaj zhvlerësimit të lekut, do jenë të gatshëm ata ti pa paguajnë brazë? Nuk besoj. Buxhetit të shtetit, me që siguruan më shumë të ardhura, pra, pyetja shtrohet nga të dy krahët. Pra, nuk duhet përdoret buxheti i shtetit vetëm për të suportuar interesat e një grupi të caktuar interesi, por duhet parë në këndvështrimin e përgjithshëm. Sigurisht, efektet vlerësuese kanë një efekt, si thosh, kanë një ndikim dhe një kosto sociale për sa i përket punësimit, ose më mirë të themi mundësisë për të bërë biznes. Megjithatë, pa shfaqur ndonjë nivel të caktuar cinizmi, buxheti i shtetit nuk është një mekanizëm që mund përdoret nga tregu dhe nga bizneset për menaxhimin e rrezikeve. Ato janë rrezike biznesi që vetë sipërmarrja duhet të ketë në konsiderat kur jo vetë kur hap biznesin, por edhe kur e menaxhon. Atë thash edhe një herë, mbështetja buxhetore mund të vinë në formë indirekte në drejtim të rishikimit ose rikalibrimit politikës fiskale, në drejtim të uljes së barrës së drejtë për drejtë fiskale. Pra, e vetmi shërbim që në një farë mënyrë mund t'i bëjë buxheti i shtetit ose qeveria është kjo pjesë, ose pjesa e lehtësimit kostos punës për punonjësit, pra duke subvencionuar një pjesë të pagesave të sigurimeve, pra elemente mundësira ka për të manuvruar me buxhetin e shtetit, por kaq, ndërkohë që shteti nuk duhet të lejohet, ose buxheti nuk duhet të lejohet të ndërhyjë në funksionimin e tregut ose të mekanizmit të tregut. Pra shteti mund të mbështesë indirekt një situatë përposhme, ose me temë problematika që vinë nga një situatë përposhme në treg, por nuk duhet të ndërhyjë. Është njësoj tani si kur për shkak të një situatë caktuar në treg ndërkombëtare, shumë biznese në Shqipëri të humbasin klientët e tyre, po themi në Azi ose në Afrikë, dhe ata ti qasen qeverisë dhe ti thonë, tani me që ne kemi humbur këto klientë në treg, na mbulon humbje ti. Pra, këto janë rreziqe biznesit, të cilat dhe teknikisht nuk janë shkaktuar edhe nga qeveria. Është tjetër gjë, një, po themi, forcë madhore, një ngjarje madhore, siç ishte në rastin e tërmetit, pandemisë, ku sigurisht roli i qeverisë është i detyrueshëm për të ndërhyrë, pra duhet të shprehet dhe duhet marrë masa. Në rastin e operacioneve të përditshme të biznesit, qeveria ka pse ndërhyn në mënyrë të drejtë për drejtë. Patjetër do të përdoren instrumenta dhe mekanizma të cilat janë të planifikuara dhe të ndërtuara për menaxhimin e këtyre rrezikeve në treg. Profesor Meka, edhe dy pyetje në lidhje me shpenzimet, por njëkohësisht edhe me deficitin, diferencën mes të ardhurave dhe shpenzimeve. Fillimisht për sa i përket shpenzimeve, ato llogaritën në vlerën e rreth 8.2 miliard eurove. Në këndvështrimin tuaj është një buxhet i mirë që përgjigjet edhe kërkesave të ekonomisë, sepse parashikon investime të mëdha në infrastrukturë, infrastrukturën rrugore, ato detare, por edhe hekurudhore. Sigurisht, në dallim nga vitet e tjera, pra vitet më pashme, duke anashkaluar atë termin në zakonshëm që ky është buxheti më i madh i gjitha kohërave, sigurisht normalisht duhet të jetë më pas e vitit parardhës. Duhet të jemi të qartë në të pjesë që ky mund quhet pa frikë buxheti i investimeve, për vetë peshën relativisht madhe ose prioritetit që i është dhënë, më mirë të themi, kryerës e investimeve në kryesisht në rrjetin e infrastrukturës rrugore, por dhe atë detare dhe kurëdore. Pak a shumë, këto shkojnë në linjë me prioritetet dhe objektivat strategjike të qeverisë, për sa i përket jo vetëm promovimit dhe mbështetjes turizmit, por edhe zhvillimit të afatgjatë ekonomik. Në një farë mënyre, Shqipëria është pozicionuar tashmë si në udhkryqin e koridorit blu ose koridorit 10 dhe 8,
dhe faktikisht i duhet nxitoj për të përmbyllur më mirë themi pjesën e vet ose atë çka i takon në drejtim të kryerjes së investimeve afatgjata për sa i përket kryesisht infrastrukturës rrugore, por jo vetëm. Besoj se të paktën edhe për 2-3 vitet e tjera prioriteti absolut do të jenë kryesisht investimet në infrastrukturë, pra rrugë, transporti ajror, qytetar, të cilat sigurisht kërkojnë fonde të konsiderueshme ose mbështetje të konsiderueshme nga buxheti i shtetit, por që në afat gjatë janë garancia më e mirë për të siguruar zamentin mbi të cilin ndërtohet më mirë themi zhvillimi ekonomik kombëtar sipas atyre prioriteteve të cilat janë tashmë të përcaktuara. Jo vetëm thjesht nga qeveria. Profesor, edhe deficiti parashikohet në vlerën e re 680 milion eurove për gjatë vitit 2025. Njëkohësisht parashikohet edhe marrja e një tjetër eurobondi që varion nga 60 deri në nga 600 deri në 650 milion euro. Si mendoni se do të financohet ky deficit në këndështrimin tuaj sepse paralelisht parashikohet edhe një ulje nivelit të borxhit publik? Sigurisht në terma absolute deficiti buxhetor ose më themi borxhi sigurisht që do të ketë një rritje në terma absolute pasi do të merret borxh më shumë, por kjo rritje është më e vogël se sa rritja ekonomike dhe kjo është shumë e rëndësishme ose më mirë të themi se sa rritja neto ekonomike. Pra në farë mënyre buxheti do të tentoj ose qeveria do të synoj që edhe gjatë vitit 2025 të ruaj një balancë primare zero ose pozitive, pra në farë pra duke përjashtuar zero në investimeve, të jemi në surplus, pra në jo në deficit, po në suficit, ose të paktën mos krijojmë borxh duke përjashtuar në fani pjesën e shërbimit borxhit. Paka shumë nëse shikojmë shërbimin e borxhit ose koston e shërbimit borxhit është pothuajse identike, pra shpenzimet për interesa është pothuajse identike me rritjen e borxhit. Nëse këto si thosh përjashtojnë njëra tjetrën ose neutralizojnë njëra tjetrën, praktikisht jemi në balancë primare zero ose pozitive në rastin më të mirë, që sigurisht pastaj duke qenë që kjo rritje e borxhit, pra nominale e borxhit është më e vogël se sa rritja ekonomike, automatikisht nëse bëhen llogaritë nga ulet në përqindje matematikor dhe kontabël, borxhi, stoku i borxhit, qoftë ky i brendshëm ose i jashtë, pra totali i borxhit publik, do të jetë më i vogël se sa në përqindje në raport me prodhimin e brendshëm bruto. Sigurisht kjo është në të mirë të ekonomisë, por edhe të kostos shërbimit borxhit. Ne do të fillojmë ta ndiejmë gjatë vitit 2025 pikurisht rivlerësimin ose klasifikimin e ri që kemi marrë nga agjensitë vlerësimit të dispozitivit, e cila efektin e parë do ta ketë pikërisht në një kosto relativisht më të lirë të kuponit ose të normës kuponit të eurobondit të ri që do të merë gjatë 2025, si duhet të thënë se në pjesën më të madhe do të shkoj për shlyerje në eurobondit e ekzistues, pra i ka ardhur data, ose në 2025 në vjen data e maturimit të njërit prej eurobondit që ka imetuar qeverishtare, dhe pjesat e të sigurisht që do të shkoj për pagesat normale dhe të zakonshme të kuponave të interesit të eurobondeve të tjera. Pra, deri këtu nuk është se kemi ndonjë po themi rritje dramatike, sigurisht të paktën në prioritetet dhe objektivat e qeverisë është shpallur një reduktim i mundshëm i borxhit të huaj, pra në favor më mirë themi të rritjes së borxhit brendshëm, sigurisht koha jep të drejtë, pra mënyra se si kanë rritur ngjarjet mbas vitit 2021-2022 për sa i përket kostos borxhit, është vënë re që kosto e borxhit brendshëm të paktën ka qenë relativisht më ulët sa ajo e borxhit jashtëm, dhe një ulje e ekspozimit ndaj
tregjeve të huaja, sigurisht që do të siguronte një menaxhim më të mirë të rrezikut normës së interesit dhe me uljen e vazhdueshme dhe të mundshme edhe të normës bazë interesit në lekë, sigurisht një nga përfituesit kryesor do të ishte pikrisht buxheti i shtetit, i cili do të përjetonte një ulje në mërtemit të kostos shërbimit borxhit. Aspekti ndoshta më i mirë ose lajmi më i mirë që kemi në drejtim të borxhit është që kemi një zhvendosje relativisht të fortë dhe të shpejtë drejt borxhit afatgjatë, çka do të thotë që i jepet më shumë kohë dhe mundësi qeverisë për të përdorur parat aktuale në mënyrë më efikase, pa u vënë nën presionin e gjetjes fondeve dhe të burimeve të reja për riinvestimin e borxhit i institucionit. Pra, sa më afatgjatë jetë borxhi dhe sa më i shtyrë në kohë, aq më mirë, dhe sidomos në periudha kur kemi një ulje të normave të interesit, në blokohet, si thua, kosto e kuponave në atë nivel të ulet dhe ai qëndron në statik dhe fiks për të gjithë periudhën, më mirë themi, deri në maturim. Pra, nëse po themi në 2025 kemi një ulje të mëtejshme të normave të interesit në tregë, Qeveria shqiptare arrin të marrë borxha afatgjatë në terma po themi 10-15 vjeçar me kupona relativisht të ulët në interesi, në çdo ngritje të mundshme të normave të interesit nesër në tregë, Qeveria do të jetë e mbrojtur të paktën në këtë borxh aktual që ajo ka marrë, pra me normat ulta në interesi, është i pandjeshëm ndaj rritjeve të mundshme të normave të interesit. Paka shumë në të njëjtën situatë u vu buxhetin në gjatë 2022-2023 që patëm një rritje relativisht fort normave bazë të interesit, ku të gjitha ato instrumenta ose letra me vlerë borxhit afatgjatë, të cilat ishin marrë me norma relativisht ulta interesi, i rezistuan ose me themi shërbyen si mbrojtëse për të mos rritur fort dhe në mënyrë të shpejtë koston mesatare borxhit. Profesor Meka, faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt në studion e televizionit Skan. Faleminderit.